Ljubomir Filipovic, analist malezez, pasi ka bërë testin gjenetik të ADN-s, thot se nga ana atërore mban genin më të përhapur tek shqiptarët në veri të Shqipërisë dhe në Kosovë, ndërsa nga ana e amtare tha se ka origjinë greke. Duke e ditur se jam 100% përzierje ballkanike i përjardhjes iliro-trake greke, asnjë gjurmë origjine slave, shkruan analisti Filipovic. Në postimin e ti, në rjetin social, a i shkruan. Nga kurioziteti pastër e bëra testin dhe nuk isha surpriz. Nga anë atërore, unë mbaj genin më të përhapur tek shqiptarët në veri të Shqipërisë dhe në Kosovë. Duke pasur parasysh originën e debatuar të pararzve mitologjik të fisit tim, Bieli Pavle Palbardhi, nga rajoni Duke Gjinit në Kosovë, gjithçka ka kuptim. Nga anë ime amtare, unë jam me originë greke, diçka për të cilën familja serbe në nëstime e dinte gjithmonë. Duket sikur jam një përzierje 100% ballkanike e prejardhjes iliro-trake greke, asnjë gjurmë origjine slave. Analizat gjenetike duhet të na bëjnë sërish të vetëdijshëm se kombet dhe identitetet janë konstruksione. Nëse gjenetika, gjaku do të ishte faktori përcaktues i përkatësisë etnike, unë do të kisha pasur kur një emër slav apo të flisja një gjuhë slave. Pasardhësit e mi, si paraardhësit e shumë të tjerëve, kaluan në val-val asimilimi dhe shpërngulje. Tani imagjinoni sa qesharake është kur dikush më pyet, kush ishte gjyshuit, në përpjekje për të vërtetuar se nuk ekziston diçka e tillë si kombi etnia malazeze. Përsëri kombet nuk kanë lidhje me gjakun dhe tokën, dhe ata kanë të bëjnë gjithçka me ndjenjën e përkatësisë.